Fituesi i çmimit të madh në infrashëri të edicionit të 18 të Festivalit të Ndërkombëtar të Poezisë Ditët e Naimit është poeti italian Sebastiano Grasso. Ky është vendimi i jurisë së festivalit i përbërë nga poeti dhe përkthyesi Visar Zhiti, Shqipëri, Ndue Ukaj, Kosovë dhe Xhelal Zeneli, Maqedoni. Drejtoria e festivalit gjithashtu ka shpallur laureatin e këtij viti edhe antar nderi të festivalit. Juria profesionale me kryetar Visar Zhitin, antar Xhelal Zenelin dhe Ndue Ukaj, kanë përzgjedhur poetin milanes, pra poetin nga Italia, Sebastiano Grasso. Edicioni i 18 i Festivalit Ndërkombëtar të Poezisë Ditët e Naimit do të mbahet prej datës 16 deri më datën 19 tetor 2014. Në te deri më sot kanë konfirmuar ardhjen 24 poet nga vendet të ndryshme të botës dhe 20 poet shqiptar. Dhe ate nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Argentina, Kolumbia, Kanadaja, Islanda, India, Belgjika, Gjermania, Franca, Italia e kështu me radhë. Kryetari i jurisë së festivalit, Visar Zhiti, paraqiti arsyetimin për dhënien e çmimit letrar në infrashëri, ku thuhet se poetit italian Sebastiano Grasso i jepet çmimi i madh letrar në infrashëri për vargjet e tij të dashurisë, në të cilat lexuesi identifikohet, teksa ato flasin për përditshmërinë. Klasik dhe modern në të njëjtën më pas lexoj një biografi të shkurtër për fituesin. Poeti që u zgjodh është italiani Sebastiano Grasso. Është poet i njohur në vendin e tij, ka lindur në vitin 1947 në Sicili të Italisë. Atje ka kryer universitetin dhe ka qenë profesor i letërsisë italiane në Universitetin e Sicilisë. Pastaj ka kaluar në Milano dhe është bërë gazetar i gazetës më të madhe italiane, Corriere della Sera. Ka vazhduar në atë zyrë ku kanë punuar shkrimtarët e mëdhenj dhe nobelist si Dino Buzzati dhe Montale. Këtë zyrën e kulturës në këtë gazetë ai vazhdon dhe mban sot e kësaj dite. Jashtë vëmendjes së tij nuk kanë qenë kurrë kultura shqiptare dhe shqiptarët. Në shkrimet e tij do të gjejmë emrin e Kadarës, do të gjejmë emrin e piktorit të madh me famë botërore Ibrahim Kodra, për të cilin ai ka shkruar dhe ka patur mik, po kështu dhe autorë të tjerë shqiptarë. Është autori i një sër librash me poezi. Librin e tij të parë me poezi e ka gjetur në moshën 16 vjeçare dhe sot e kësaj dite është duke punuar, duke futur në shtyp librin e ri me poezi. Poezia e tij është njohur jo vetëm në Itali, por ka njohur përkthime edhe në gjuhë të tjera dhe në vende të tjera të botës. Visar Zhiti para mediumeve lexoi dhe motivacionin për ndarjen e çmimit laureat poetit italian Sebastiano Grasso. Motivacioni, Sebastiano Grassos i jepet çmimi i madh letrar në infrashëri për vargjet e tij të dashurisë, në të cilat lexuesi identifikohet, teksa ato flasin për përditshmërinë. Klasik dhe modern në të njëjtën kohë. Vepra e tij frymon, larg nga shtrirjet letrare, e aftë të shpreh jetën e vërtetë. Teto, 10 shtator 2014. Në fund duhet të theksojmë se edhe programi i këtij edicioni të 18 me radhë do të jetë larmishëm. Në kuadër të tij do të mbahen disa orë letrare, do të hapet një ekspozit pikturash, do të promovohen libra dhe do të vizitohen lokalitete kulturore historike.